fort comme dire ça. Urna! Ti kondën! Urna! Njeni tjera për të një, është e jajon rëfarë. Po, vazhdo me punën e saj me ndërtimin e kazerma me tulla cilkaporit sepse vere slatë dhe dimit në të. Këtë halë njërë. Basta, basta, le basta, i ringit për unë, le, gaj, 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 gaj. Vere slatë dimit në zetë dhe rëpërtën në më s'ka më zonë ti. Ha, i shala, bas përshë e shala. Qërëmër e gazi? Kësh? Gazi! Ku më e gaz? Që kjo gazi, kome në qenë, që kjo gazi, a? Pa. Ku s'baj gore? Po, vëllë. Kështu përdo kësi më njash? S'po di që kam... Allah i shrimi, kome në... Jo, kështu pedali e gazi në do gaz, po gazi, ka emni në gazi, mali. Që të par emni, bur, njete, njete emni gazi. Ma mi minon, shë përshoj me go. Pa, me bësh pun, pa. Ku, ku, zëtë runa. E me shka merët këtë jali? Kë punën me një mirët me një punë shumë karakteristike. E hëngsh. Fëndit. Fak, profesion, të sanon të kalëzëm. Kë mirët me gjirimin e spotave. Ua? Pa, i merë femnat. Pa. Kësë ishtë me spotet femna mirët. Pa. Edhe zhvesh në komandant atë të pëmëraj. Të që? Më një qasisi e do të gjirën spota me të. Kujtë e flesh të ko? Pa, i popli pëllip, komandant qashtu. Qështë me pëllip, popli me një isa më desh? Këntarës? E të po s'pota, pa me ndërë ma më të vratim bikine. Të ja po dozit mërë ma si t'pjes me zoom. Pa me ndërë po, shi. Ose ismet beja me dy t'bita, pëtin? Po. A ki po të shu ismet i barë, po. Dvët i veshët në bikinit zezë, për mara këtë t'fotin. Po, ismet beja në bikinit, të ja po këtina gozit mërë ma këtë qelin dhe me këpër djaldina, pra të misarim. Për misarim, pa. Shifu pa. Njërë shka pon. Qashtu. Ku valën, që ke na bo si vjetë në veti, për është barë kem na, njetën, knosë bre jem, ku, ku. Veç, o burë, kiamet mërë për ka lakë tonë deshë lëjshin, kiamet burë, kiamet, kiamet. Ma pa pas të ti, ku bav lakë, kishë vlaku me shkelë, ku shkelë shë, bu shkelë shë. Nëzalë, nëzalë, normalisht. Ata ishë marru veceja, su mi i bityne, për ishë marru vlo nga të somit, ma ne i pak jo, dy bash, 10 metra në veti me njerë veceja. Pa, dhe pa. Në bë E interesant komandant, kur nuk më shumë e qëllu në vecevi që përët me të amin. Po, dhe, kur ja, më shumë e qëllu. I të t'hina vecevi në ndetja, po din? Pa? A ty s'kesh bla, vish ku t'ishtë t'oj hapsy, që t'u grahi. Pa, kish ka t'i t'adnaj. Kish ka njoni t'oj hapsy, t'asha ka vecevi e shtu? Ja, sa ma ne, sa ma vishon s'pëdinat. Asaj, gaj, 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 gaj. Shka s'kum po, shka s'kum po, pëse hi njeri në zonë. Aha, ki po ishto? Ku, komandant, ish hi njeri në zonë, ish mludi këtu ish kryt, thash, vet me vetë ty këta Shqipnit që pas kanë zanot keq, pilon kanë gjenoze me kryt shplu, të vjen, pa gjall ish ka, është kejtë të bomër këtu, dhe mjek ju më ka thonë, thashe, më dhem kryt shumë, dhe më ka hëmë hi në zonë, në trupin me mlu me zonë. Keq të para me nu, para me dhe kur t'i dhem trupi ati, ta shti kryt që me ngull me kryt në zonë, ato për me trupi. Hej, kuku, po me ta su në mërshim vesh me ta Shqipëris, heq bu. Heq, heq, interesant, komandant. Kuku. Ku shqik kupta, shka folin me vrat. Arbe bur, ishin kot një familje të ulaj, po atë jatit. Pa. Ulojsh një familje shqiptare, Kosovës, një Shqipëris. E vetë këta shky Shqipëris të të Kosovës, apo ke një vape. Këtë ja vaske, ja ma shreki nga mjë të shfarë vape. Ku shqy e merë vërë skobre? A ke po mërë, bënë men, komandant, Ha. Ishin shtrinj dy vetë të bërë grosh, ishin shtrinj plart, e këshin qa bastonin, pa. Tankshin, o rezitshin për marak. Ju kish hi djallin lëq, ishë lëv, ishë bon lëq. Hajmë o zëma këtë. Për tit ke kaj ke, dikur ke buri për thetët. A gru tha, pilon tha, qa djallin, tha vallohi dhe po pritaj. Ha. Ple tha që e njësëm tjetërin. Ta të ka ke lajkja për më zbaj gjore. Ua pa ta ja besin. Ishi shabu shqiptar të ulojshin, shku me 10,000 i bun djeti. Pa, pa. Ulojke një thmi, shkoj ke fell, i bërtit ke nëna vetë, dastan! Mësi fell se thanaj përshka qenë! Dastanit mja një heqë u raske, sa ma fell? Qashtë? Ba dastan me thongën e përshka qenë të mytë, baba jëtë! Që i burë? Jo, qashki, qashki, qashku pa. A mjëllëshin kepa, pa ato? Kuk, kuk, që shim flinë jam më në blosh, flinë, ja këshin rasasit, flinë, pëshke flinë, ja pa i ka i gruz vetë, a ke marë, na i kep tre gru me veti. Gruja, jo, valla smora san, a thash ku të dhimpi, mirë një lje kepi, shtu sa hore ishim bo, uj, po, dili, po, kepa buko i zlim, shtu i ka, po zë më kezë bo, shkas një një, a ka bata me dimija, ate. Ku, komandant, pse mërë njëri gaz, grun, tap, që shukon vesh, me dimija, është kërë ka që mundet, që shplat, kjo, frynë dimija, të grun, si prashot, edhe ja bëj këtë, sa të mrej, mu që këtë amor, sa të amgjallonit, ti mu desh, mbi keni kur, A ko i këshyrë ke tjera të samoj, kërë ato, e këto, e ato, e këto, ja ko i ke bëllë mi këshyrë tjera. Shëllë një me, komandant. Ha? Ke bëdesh, palidhje, ke një bëkin jabës. Bëkin ja më hi më gjatë në farmerë, ka? Normal është e punë. A i djeti është, si kondi të da ka bogari jesë, trishtuash, trishtuash. Se që kotje? Se të budolli, ja? Që kotje? Jam këtu në e lën blazha që hinë gjinë e lënë, po ku që heqë?
Shkomër. A ti si të kanë Elan Blosha? Jo, për në Elan Blosh shkum nia, për thes Blosh, po he, fa fërë. Po të djo. Shko komër në Elan Qohen, Elan Blosh. Në Elan Blosh, mo lonë gjinja parë dhe ma kur zuhysh. Në Elan Blosh, kështë, në Elan. Qysh? Me në Elan, si serë. Unë komandant me në Elan, vishë e di sera që i marëm që i stim speca që i milëm ta. Qa si u të laja për speci, që ka si mo speci? Do, po, mo që është jo për fantazi është. Ate. Nuk pasani, valla. Te me tokje. Ja, ma është burë normal, së për që lanë pa kujtë është, normal e për burë është, normal e. A po është një patatista. Jena knozë, jena knozë, dhe të të shëkon gazë. Ka, ka pos jena. Të shëkon me kamerë, anë të kështë pos kronin. Ja, ka pos kronin, ka pos nevoj hitë, vish kamerë. Vish kamerë. Sa dush. A të pa, të një forë të lë artista, këngëtor, o loj ke që ljeta. Po, a pe. Pa, po, që ljeta, e ke po ma janë, zhvillë sa dush. E që ke ujnë, hëvo, kur dil, ke o shkon ke që ljeta, vishë kishë kush ati që e motë. Po. Se ta vëllë 2 kila kërbëj që të kemi herë, kur shkon kemi herë. Po, sa kry, po, shë mërë, po, si dule, po, si dule, ja. Po. Ta mi se keni arë quna, keni me hekë kes pak se ngus, në bodin, ta po buke krip e zemër sa doni. Qashtë.